Ask him Arme, ask him Roma, ask him Pare, ask him Kujo, Kujo, ask him Hej, Beş Piyar Kem. Onu kendi sabunu tartmayı, bak kurni müştetli. Galatasaray onun filo olan bremine, Roma ve Puca ve Tırbi ve Naz. Canavı çi mışa mi bile şun fiyer. Liber, sçarol çun mi. Dikur ma avon filum edhe gemi në armëve. Problemi në armëve në mësoj një... Problemi në armëve në mëshë mi ble në mërik, mëshë mi ble. Ishë mëshë mi ble, po mi kazë për tunë, në mësoj një djali unikit Gjani, në e në mësoj që shpi prungën. Arësisë në Evropë, të edhe pra në Kosovë, dhe zifandej, është e fështirë të me ndohet pozita ku shkon dhe ble një armë në një dysak. Dhe pastaj mund të abartësh atë jo me leje shumë desanta e të tjera. A mund të na shpjegoni se si leje në armë, leje në atër në Amerikë. Shumita e shteteve në Amerikë, ligji problemi në armë është shumë liberal, shumë i mirë. Për shembull, New York është ma e vështirë, New Jersey është shumë i vështirë. Edhe një krahasim që për shikues është shumë interesant. Për shembull, Pennsylvania është tepër i lirë, ligji për liberal problemi në armë. New Jersey është shumë i vështirë. Ata ekstremistat e Pennsylvania-s blejnë arme edhe gjujnë me armë në New Jersey, filmat në Iran New Jersey, edhe ku të shkash me blejnë arme në Pennsylvania, thojnë, dhe ka i aje të i Republikës Populore të New Jersey, apo dhe kështë si janë komunistë të ata. Kështë që është, ka dhe në, shumë Alaska, Wyoming, Montana, që onë i kom dhe shumë në gjana, në Montana nuk vetin asë, me leqë me ta marë leje me kjerë e të me ditë identifikë kushje, nuk vetin. Këto janë shtetet Amerikës që janë në kufin me Kanadan, me Kanadan, edhe New York, Texas, në Latje. Shumica e shteteve në Amerikë kanë ligji shumë liberal, se është amandamenti i dytë i Konstitutës, e drejta e bajtjes së armëve. Domthonë është, i thonë ata, the right to bear arms. Dhe në masë, këto shtete, ku është ky liberalizim armësh, ju mund të shkoni në dyqan dhe të thoni mirë, ne dua, një, dy, tre, krejt dyqanë, mund të shkoni. Po, ku mund është i bje mas liri është në këto show, kanë show që të në show që bëhet program, aty blenë me kamion, këtë kamion një blenë, nuk e fyrin ato si loj i panajirë? Gjitha panajirë, po. Panajirë të armëve, mund është i bje gjitha të pytë kush, qa e e, as kush e e, as e e, si i transporton ato armë nga një distrasë? Qa e është, me dhe pra mbërë, qa jo, transportimi është shumë i fëtirë, në fillim, a i djali për Unitë Gjanin amësoj, ta se e puni babin e vetë mas pari për testim trus. Baba i ti, bacin Maharemi, të ishim në atje, është aji i pari e me pushkë në Tiran, edhe atërna fillum rrugën, është e gjithu mi shëtët qasha qatë gjëtarëve në Tiran, edhe bërme sa shëqate, mas shumë ditë minis për Detroitit, prej Alaske, prej jugit, prej Kaliforni, prej këtyre venave, Arizona, e kemi fillu edhe të është i merë plan, ato ndrohen edhe gjatë transportit, aje nuk kontrolohet kukon, dhe shkon pak ma në nga dalë, pasi se ju në base e kemi treguar disa arë këtë rëfilm dhe duke të shumë i thjesht, por si medhen armët dhe futën valize, pasi se unë kam kaluar shpesh në shumë aeroportë, shkën në bashkuar të Afrikës, dhe një se kërkojnë që zhveshe të hucët dhe është një kontrol me rigorozi se nga të huar dhe një bërë. Tregojnë sësi, e hapë qëndë, edhe thutë që kja është, e mbyllë, municioni nuk guzën më konë mrema në pushkë, dhe mund më konë veqë, nuk guzën më konë në tytë në qemberë, aty në tytë guzën më konë, edhe për ndryshe, municioni, disa shtete kanë përshallë 2 kg municion, disa ma shumë, kështë që municioni veqë, njëtën qëndë në pushkën edhe, dhe e valizët gjëtarë, kësa anshme ka. Po në sezonën e gjëti... Po sa cop mund të... Dy armë për një njëri. Po na i mërshmë ishtë ishim dy armë, një pushë, në alkoholike ose në cigaret. Po në, për shumë, në Alaskë, në sezonën e gjëtisë, po thuj se qdo dyti pasagjerë ka armën me veti. Për shumë, mund ka ndonë më shku në Alaskë, në Anchorage, në aeroport, me dy ashtë të pushë, me gjithë ata bashkëpunëtorët e Alaskë. Edhe kur kem shku aty, po thuj se gjithë pasajgjat kanë pas armë në veti. Kështu që ata nuk e dina shkuen të armë në shtetë Washingtonit, apo në Oregon, apo shkuen në Tiranë. Ajo vetën ndrimi e Afrana, atër gjatë ndrimit atër nuk kinë më në prarë, po vinë dhejtë në Tiranë. Po gjithër ka shkuar dy nga dy. Shumë bashkë atëtarë në kanë mund të bremë. Sidomos malësotit dhe të rritë.
vemi për nëmë shumë rëndësi, majësorte, majësisë, një shkodrës dhe të rridit, kanë një mund njërë të veçantë në transportimin e armëve. Pa ka ndodhë ndë njërë të kushtë të jo armë, si ka po shumë armë? Në ka ndodhë, po dy incidente në ka ndodhë, një njërë që në ka një mund shumë Moskoni, të shumë plaki, Mustaf Haski, Mustaf Haska i njëmë dhe njërës njështë të veçanit. Ajo këtë gjithmonë në dispozicion. Plakin e kemë bazë, në gjdo rrugë që i kemë bo, ato e mërëshim me veti. Mansot dhe të rridit, ato Palas në ka njëmu shumë. Në ka njëmu e... Palas kështë një komunitet i vogë, dhe në të rrëshim... Shumë aktiv. Shumë aktiv. Super aktiv. Gjatë luftë nuk ka një komunitet. A që i vogë që në ka njëmu, a shumë luftën. Shumë në konë 65 familje në Henkrich, i kanë vonë ma shumë se 600.000 dolar për luftën. Qa shumë din se sa 10.000 është shqiptarët e New Yorku? Jo, për numër banorë, për numër banorëve. Qës menë, a ma tem në ha një mu shumë, që do mas... Adin, nuk një me përmen emë, nëse një përmen, një kom të shqivë, të zne ha një, po gjithë si komunitet në ha një mu shumë. Alaska të Tëridi, për a ma tem, si do mas... Po një njëri që vëtet e ka bombën e matë madhe rrëtë furnizimit kësaj natyre, është Fatmir Hamza. Las Vegas. Ajo është konë qëllë si gjitha organizimin të anëve, kur nuk o bo publik, kur nuk folë, kur nuk ka thonë në një gjahë, është më strunë. Sa ka bërë kompetisht? E ka bërë, në ka mësu ku mi marë, më lije, që me bo, qësh mi bashkë, nga i kështë nga i tërgojë tu. Po ishte një pasionut shumë i madhe armët. Edhe Pjetër Nikola në të tërgjë të gjahë, ishte një i pasionut për armët. Se une, edhe sa djerës të kuptojë që nuk i du armët. Nuk kam pasion për armë, absolut s'kam asni një ndjen për armë. Që ditë më shqiptarëve kërë thëmë që s'kam me pare volet mirë nuk me impresionan. E unë e kam pa njerës që kërëtoj një armë mirë, sikë të dhe të dalin, e shumë ka në emocione për to. Që nuk kem kollë me pasion si armë. Cilat kanë se lojët e armë? Për një dhe armë e të fru më konë 50, kaliber 50, që është 12 pit. 5.000 metra sniper, shumë i rëzikshëm, distanca shumë e gjatë, qitjes, kalibri shumë i madhë, është po thuj se pësa 12.7, që është 12.5, është pak ma i vogël se kundrajërori që i kanë përdurë këtu në që i kanë tonë kundrajërë, në armë kundrajërë që i ka pasi në Slavija, Shqipënia. Po, dhe si bëj nga Shtetet e Bashkuara, që po flasim për ligjet liberale, pastaj kur vjen te pasi që e dim se s'ka një fluturim të drejtë për drejtë në Tiranë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pak është shumë i çuditshme se si kanë kaluar të anë pastaj në për aeroportet e Evropës. Është shumë interesant libër që arruat një rast kur ne kam dhënë Rasim Kadriu dhe Mustafa Hasim të ditë që i përmenën në aeroport në Zürich. Edhe unë e kom ble një elefant në Tanzani. Edhe kom dëshmuë për organeve zvitrane se na po shkojmë Tanzani me gjyë telefonë. Po na do të mu bo bashkë i Shqipni me gjyë të atyre, mu njës në Altali, më shku në Tanzani. Edhe ata na i kanë liru, edhe në fond më kanë thonë. Dhe ti kone në fajë që e kam lezuar në libo se si e keni bërë të duke bler bilet atë moment fundit, duke po i bler me elefantit. I bleva une, është një shëqat për gjyëtarët e mdajtë, në Bingham Hunt, në Amerikë për 7 baja. Edhe për shumë une shkova atje, edhe tha se qka me gjujt elefanda, po elefandat, ata të vjetre, që elefandat e vjetre mi vrajën, të aftohen, pa të matë lirin amani, 12.500 dolarë e kom pa blenë një elefand. Atër e kom marë qatë pletën që kom ble elefandin për mi vrajë, cëllin elefandin mi vrajë, e kom qunë zditër, e kom ble biletat e këtyre dhe dy shqiptarëve Shqipënis për më shku me alë Italin, prej Tirane për Tanzani, edhe kom koordinu gjithë edhe jo këmë parashtu pa autoritetet zvitrane. Dere i sa mbaheshin dy persona që i përmendet në... Mbaheshin në Zvicër. E Zvicër, pa, në para bugim. Kështë që... Sa ka qenë kjo distancë kohore, sa kohë ka qenë... Dukë në hama 48 ura ma shumë, dishka ma shumë, për me mujt me fitru këta apet në Tirana dhe me liru amit. Po e maj mena i zvitrani këmë ka thonë ta që ta shkut në Tanzani, që të herë ku të shkoni në Tanzani, kur ma më zmërani për Zvicër. Asi që dhe Zvica, asi e të lëtën dhe Evropës është një... E fjallë, tash, kur mojnë i kontrolën... Edhe një Italinë e kanë zonë njërë, një Italinë e kanë zonë dy bashkarëtarë në Milanët. Ata ne kanë shumë malet. Më nuk e dash me bo shumë dokumentacion. Kështu që nuk kemë pas shumë probleme. Se qantat nuk hinë mone për aeroport, kalojnë vetëm tranzit. Edhe ku kanë arë Shqipënia, atër kemë pas në qëtjetjene
Shqipënisë me animun e drejtim. Po keni pasur nga njerë dhe probleme në Shqipëri? Po, keni pasur një bashkëtetar dhe të rritit e ndërë e quri, atër e paten në zonë, edhe paten